Ky shënon edhe fillimin në fakt të nisjes së dialogut, të fazës së fundit të dialogut me Serbinë. Për herë të parë në studion e emisionit Debat Plus, kam nderin ta kem Edita Tahirin. Zonja Tahiri, kënaqësi ju pas në studion e emisionit Debat Plus. Faleminderit për ftesën. Zonja Tahiri, ka pasur një mori statutësh që kanë defiluar nëpër studiot televizive për drafti i statutit të asociacionit prezentuar nga Burim Ramadani, duket se ka vulën dhe është për një me drafti, kam më shumë se tre burime që kanë konfirmuar që është i njëjti draft statut, të cilën e kanë përpara presidentja, kryeparlamentari dhe kryeministri pikërisht në tavolinë. Si e shini këtë draft statut, po hyj direkt në temë për të vazhduar më pas edhe për qasjen që ka Albin Kurti, qeveria Kurti, Besnik Bislimi në raport me dialogun në Serbi. E para vetë pyetja yte që e shtron pyetjen mbi një draft të dalë nga një person, jo nga qeveria e Kosovës apo institucionet, ata që dialogojnë Bruxelles, në vend se ata të nxjerrin dokumentin, tani edhe ju gazetarët pyetni mbi bazën e një dokumenti që ka dalë nga një individ. Çka po du me thanë? Po du me thanë që kjo qasja e Kurtit që po e manë këtë procesin e dialogut dhe dokumentet krejt, fshehta si jashtë syve të opinionit, ka sjell Kosovën në një gjendje jashtëzakonisht të rande dhe në kuptimin e demokracisë lënduar, sepse një prej vlerave kryesore të demokracisë është transparenca, apo jo, komunikimi me qytetarin, sepse qeveria bën kontratë shoqërore me qytetarin, Kurti nuk i nxerr dokumentat, pra ti e bëre pyetjen, po unë nuk po ta jap përgjigjen direkt. Mirë. Po e them që vërtet, megjithatë edhe në këtë çështje kam disa pikpyetje, duke pasur parasysh që keni qenë një kohë të gjatë në krye të negociatave. A ka kurzime të tilla nga Bashkimi Evropian që të jap një dokument dhe të mos nxjerr në publik, mbajeni për vete dhe në rast se rrjedh do të ndëshkoni? Pra, në çfarë kondita qeveria e Kosovës, presidentja, kryeparlamentari mbajnë një dokument dhe nuk e zbulojnë? Në qëfar aranjime mund të hynë, apo qëfar kurzime ipet nga ndërmjeci në raport me një dokument duke pasur parasysh që thonë që nuk guxojmë të nxjerrim? Pse nuk guxon Kosova me nxjerrje një dokument? Ermal, mas pari, me qenë se e përmende që e kam filluar në 2011 për 7 vite, edhe unë kur isha në nivelin teknik, por edhe në nivelin politik kur bëheshin negociata, çdo marrëveshje që është arritur në Bruxelles, Bruxelli e ka bërë publike. Me njëherë, është hera parë, pra, që Bruxelli nuk e bën publike, dhe unë po mendoj që ma tepër ka qenë si rezultati ndo një lutje të Kurtit që mos të abotojnë me njëherë, në mënyrë që aji të blej kohë të ndërtoj atë fjallorin manipulativ për të shitur malet një diçka, çka? Ndërtimin e një klime, ndërtimin e një klime të brendshme që me mujtë me shit malet në aspektin e brendshëm? E para është pra për ta përgatitur opinionin, ati duhet me përgatit opinionin edhe me mashtru për atë sa mundet, pse? Sepse ai ka ndërtuar këtë pushtet bi bazën e kundërshtimit të asociacionit. Pra, tani e ka pranuar, nëse me njëherë do të dilte dokumenti, do të ishte shok, jo për ne që si kemi besu kur aftësive të Albinit, po për që ata të shkret vëvës, që atë shumë i besuan, edhe tani u gjvesh lideri tyne nga manipulimet e populizmat, por s'po guxon me nxjerr dokumentin. Pak e rëndësishme tani kjo. Do të kthehemi te drafti. Ju po thoni. E kam debat, e po du me ishtru disa çështje në mënyrë që ta kem të qartë. Unë për vete, duke pasur parasysh dhe interesin që e kam në raport me këtë temë. Zonja Tahiri, ju po thoni që dokumenti është duke mbajtur i mbyllur për shkak të lutjeve të Albinit që të përgatis opinionin në brendshëm? Në bas përvojat mia, gjithmonë ka mundësi me pas marveshje interne me palën e tretë,
dhe pala e tretë madje edhe pranon me ndihmu njërën pala po tjetrën, që procesit të shkoj më letë. Por, pavarësisht se që do të mbahet edhe disa ditë, ajo një ditë do të dalë, sepse ajo nuk është bërë për me ndejtë në përshirtaret e Bruxellit, apo jo. Sido që tjetë nga këto pluralizmi drafteve, që unë dhe unë e kam parë draftin, por nuk është e imja që të kisha dalë kur e pash, por tani me që erdhat e ti, dua të them që Albini do të mban sheft, ndoshtë a krejt jetën përsa ka mundësi. Unë e besoj që e man sheft këtë dokument deri të zgjedhjet e ardhshme, sepse ai llogarit edhe njërë të fitoj pushtetin, pastaj ja qetë publikut. Sepse i ka disa, do thosha, elemente shumë të rezikshme kjo draft. Draft. Nëse jemi të pytja, atë vazhdo. Po, klutëm. E para, kjo draft i Albinit, i asociacionit, e bën sovran unë mikun, Kosovën, si ja merë sovranit, me rezolutën 12-24. Në preambull? Dokument mërënda, të lutem, nuk ka preambull fillim mes në fund. Ose më brenda dokumentit, ose jashtë. Një dokument nuk ka preambullë, nuk është diqka jashtë. Për kundra zi është kryesoria. Po, edhe shpallja pavarësis, zonja Tahiri, por edhe shpallja pavarësis, edhe shpallja pavarësis është konform rezolutës 1244. Ka dalë. Erman, me fjallën në preambull, është relativizim i problemit madhë. Pavarësisht ti adon me relativizim, unë pëtë them që ka dokumenti e shumë i rezikshëm, me elementet që ka realisht e ka bërë Republika Sërbskën në Kosovë, dhe me lejo të argumentoj të shumë. Në regull. E para, rezoluta 1244, pra, e këthen Kosovën pas, i jep unë mikut sovranitetë, ndërsa shteti jonë që shpallëm pavarësin 2008, nuk ka sovranit se unë gritë prapë unë miku, njerë ishte fosil, unë ashtu e quja, niko unë mikun, unë miku op, Albini me infuzionet e veta, rinjalli, një. E dyta, problemi dytë është që krahas asociacionit, kjo qeveri, pra bashkë me Bislimin, jo veç Kurti, të dytë bashkë, i dhanë autonomi minoritetit sërb të Kosovës, bi qëfar formule? Bi formulen e vetë menagjimit, që po vjeket që deri sot asë një ekspert nuk doli me analizu vetë menagjimin, më lejoni unë të analizoj. Kam pritë të tjere të bëjnë, po unë do të bëjnë. Vetë menagjimi, si formulim, për qeverisje, definohet në kartën e Këshillit të Evropës për qeverisje lokale. Për vetë qeverisje lokale. Po, për pushtetin lokal, dhe shumë qartë në kartë thuet se vetë menagjim është vetë qeverisja e grupit apo minoritetit caktuar, i cili ka kompetencat edhe për prona publike apo shtetërore në shtetin ku vepron, natyrisht në kuadër të kornizës ligjore që ekziston. Me fjalë tjera, me këtë autonomi ka rrezik që sërbë si do mos, që të komunat kemi 10, po që të 4 janë problematike, rrezik që ata të kenë kompetenca mbi trepqen ujmanit e tjerë. Pra ndaj, këto janë elementet e Republika Sërbëskës, dhe elementi i fundit që dëshërojt asikë. Asociacioni gati ka ministrit jashtme. Pra, pse? Se asociacioni ka të drejt të qase direkt bashkimit evropian, pra, do të këtë sigurisht zyren për mardhanje, nëse ka probleme me qeverin e Kosovës, ka qasje në bashkimin evropian. A këtë dëgjun dikun bot asociacionet me pas qasje ndërkomtare? Kërko nuk ka. Me aty, pra, në një mënyrë, një farë ministrijet jashtme të Republika Sërbskës të Albin Kurtit, pra e kemi me rezultatin e asociacion draftit dhe vetë menagjim. E qau kun ma e mirë marveshja 2013-2015? Tani ti
A sikur Albania duhet me këshur njerë qeverit e kaluara, po ati a e tu pasha gabime po bon kjo qeveri, vetëm tu marë me qeverit e kaluara. Pra edhe ti me njerë po bon krasit. A është ma mirë në Ermansonte? A ka mujt, jo, me rrugullu diçka prej draftit, në draft statut prej asaj? Jo, Ermali, atë lutem ka dale. Hale. A jemi në, am keftu, edhe unë kam arme dëshiri? Opinionit tonë, sa të mundemi, me jasë qarru. Prandaj të lutem, mos dil të temat e qeverit kalu, kjo është favoriti i Kurtit, se qka do që bërë, thot, ata e kanë bërë. Të lutem, të ndalemi të tema njëherë, qëfa reziku po e pret i fola une, edhe javuna jemnin, Republika Srpska e Kurtit. Në regullë, vëtëm se, veç, une nuk moj, Me ju pas në studion e emisionit Debat Plus, edhe mës më ju pyt, mirë, e kena një draft statut. Qëtë draft statut të prezentuar nga Burim Ramadani. Kemi bë krasim në raport me ato se qëfar janë bërë në 2015 dhe 2013 dhe kemi parë që ka në gjashmëri në të cilat është punuar jashtë zakoni shumë edhe në vrejtet që i ka dhe në gjukate kushtetuse. Pra ndaj po pyës, a ka mundur diçka të evitohet në këtë draft statut që kanë qenë pjesë e marveshës 2013 dhe 2015? Unë nuk jam këtu për t'i bërë avokatin as kujtë. Unë jam këtu për t'kuptuar se ku gabum dhe ku kemi mujtë me përmishtu në proces që draft statuti tjetë në pajtueshmëri të plot me kushtetutën, pavarësisht në ngërm e në frymë, po për mua shumë e rëndësishme që fëmijët e mi me jetu në një shtet ku nesër mos më pas problem në të cilin mundet me pas si me Republika Srpska. Ndoshta ke lexuar që Enver Hasani, si ekspert kushtetues, në analizën e tij të fundit për këtë draft statut, ai thotë që tashmë për shkak të ndryshimeve ligjore që kanë ndodhur, rekomandimet që kanë dalë në statutin që e kemi bërë ne asociacionin nuk janë ma valide. Pra, edhe nëse dojmë i përdor, apo nëse dojmë kjo qeverime i përdor si rekomandime për ta integruar në hartimin e statutit si vrejtje, ato ma nuk vlenjë. Në bas të konsultave që unë vetë bëra me disa ekspert kushtetus, me qenë se Enveri Hasani doli me këte, ishte sincerisht trishtuse, se gjithë kishim shpresat se që ato rekomandimet të gjykatës inkorporon qeveria në statut edhe do t'jemi sigurt, apo jo, jemi do t'jemi pajtë. Ta një mbas ekspertëve, këshilla është kjo. Draft statut nuk është objekt shqyrtimi, nuk është kategori për shqyrtim nga gjykata kushtetuse, pra ndaj, për të qenë objekt shqyrtimi, duhet të kaloj në parlament, ashtu si që është, me gjithë këqia që i folëm, në mënyrë që të fitoj statusin juridik, që kur qëkon në gjukata ta merë në shqyrtim. Me që ra pytja, e ka menduar se shumë shqetsuse, me ndova që nëse është ashtu, si që po thojnë edhe mu mu tha nga një ekspert kushtetus me përvojt gjatë, ma di eksperte besa, kushtetuse mu tha, mendova që ndoshta parlamenti duat të hapë sytë, ta konsideroj miratimin, po po ashtu të shtoj klauzol, qka i bjen kjo? Qfar klauzol? I bjen, prandaj po du me zbërdit, i bjen që nëse do të thuhet për shembull miratohet, por i njëjti bëhet valid pasi që del shqyrtimi i gjykatës kushtetuese. Pasi që të ketë kaluar filtrin e gjykatës kushtetuese. Klauzol me cilën ne nuk rrezikojmë, pra që nesër ky draft që po thonë unë Republika Srpska me i përfundu në tavolinë gjykatës kushtetuese, ata me thonë na falni, ky nuk është subjekt për neve për trajtim. Ndërku, to janë pra disa sfida edhe rreziqe që po na presin. Në ndërku, ka një deklarat të Aleksandr Vučić, vidon një regjia. Në jedën e li drugi naqën. Në thelë qëllimi tyre është të na detyrojnë në një mënyrë ose në një tjetër. Të na fusin në një korniz ligjore në të cilën do të njohin pavarësinë e Kosovës, në një mënyrë apo tjetër. Thelësore është nëse ne do të lëmë ata në Kombet e Bashkuara apo jo. Dhe në fond nuk do të bëjmë.
por duhet të keni parasysh. Është e lehtë të thuhet dhe është e lehtë për çdo person të thotë atë që dëshiron. Ju vetëm duhet ta dini se për këtë ka edhe pasoja. E kam thënë këtë tashmë 1000 herë, që nuk do ta bëj dhe këtë kam thënë në vendet më të vështira. Këtë ja kam thënë në fytyrën e Scholzit, Macronit dhe Melonit. Ishin aty edhe Michel, Borrell dhe Lajçak. Që para të gjashtëve u a thash këtë. Një marrëveshje, po flasim për marrëveshjen e Brukselit, a marrëveshjen e Ohrit apo planin e zbatimit në Ohr, dhe tashmë në Pako Albin Kurti thotë unë po i nënshkruaj tash. Po se Vučići po ik dhe kemi një deklaratë të ditës së djeshme që pikërisht Vučić po thotë që unë nuk e nënshkruaj dhe nuk e zbatoj. Erman, pyetje shumë me vend se edhe shumë aktuale, edhe gati shumë konfuze. Në fakt, fare nuk duhet insistuar për nënshkrim. Pse? E para, Kurti ishte në tavolin, apo jo, negocioi, ka mundur mos me pranu marveshen, pa nënshkrim, dështimi Kurtit, e njëjta në Ohër. Por, tani ma është e qartë që Serbia e ka me njoftë Kosovën, që atërë kur në kanë thonë edhe neve në Bruxelles, kur isha unë e krye negociatore, e para Gjermania, në qeverin Gjermane. Pra, Serbia nuk hynë në bashkimin evropian pa e njohur Kosovën. Ma për para kësaj, nuk ndodhë. Tani, Vučići, pse e din që prej sot, derit e dita, për antarësim i kalojnë do shta një 7-8 vjetë, e aji 7-8 vjetë dijen edhe ju mediat edhe krejtë na, ky non-stop ka me thonë 7 vjetë se një. Se ka ko, vetëm kur nëse ndodhë diqka një ndryshim, cili, në qofë se bashkimi e Evropian mërmend, dhe donë ma në fundë mos me lënë Balkani në gojën e ujkut, cilit, Putinit e Vučićit, Rusis edhe Serbis. Në qovë se bashkimi evropian, pra unifikohet edhe përshpeton integrimin e 6 vendeve, po edhe NATO-ja këto ditë, sidomos ardhja e Stoltenbergut, u pa një farë ndryshimi në politikën e NATO-s, a je tha e shumë qartë bile në Shkupe dhe ma qartë, thotë integrimi i Balkanit perindumor në NATO është çështje vitale, çka është kjo, jetike, që po tregon se edhe NATO po ndryshon mendimin. Pra, nëse na ndodh që NATO dhe Bashkimi Evropian vendosin me një afat themi zgjerimi, po e marrim Ballkanin për X vite, deri atëherë duhet mi atë ditë që ndodh kjo, Vučići e pranon pa e pyet kërkush. Përveç nëse nuk don me u bë pjesë e BE-s, nëse s'don as punë aty. Por për NATO nuk e them, me gjithë që do shta keni lexuar analizat, thonë që Vučići me NATO i ka aq marrëdhënie të mira, me analista serios. Pra, e kam fjallën Albini, bashkimin me Ohio, në fare nuk është mirë me hargju as veten, as edhe opinionin, se edhe dëgjimi është hargjim energjie. Non stop me folë për nënshkrim, se edhe a je din vetë Kurti që njohja vjen në ditën kur bëja hapë dyrt, Serbia nuk hynë bëje pa e njoftë. Aty përfundon kjo. A ka legitimitet marveshja pa nënshkrim? Tani, besoj, nuk di qka jem e profesion. Unë jem aktor edhe gazetar. A jurist nuk je? Jo. E nuk ka pra. Po t'ja përgjigjë, me ndovaj ju si jurist për të tjo, normalisht, normalisht nuk ka. Nuk ka jurist, kisha punu si jurist. Erman, nuk ka. Nuk ka, sepse, ti po e din cili është procesi në basë kësaj? Që cili është? Në të gjithë e din, basë kësaj, atë proces e kemi bo na e kemi mri me kapitullin 35, që kush zohët, integrimi Serbis në BE, pra me normalizim marrëdhënieve me Kosovën, nuk thuhet njohje, por normalizim, por pastaj në diplomaci ne i kemi siguru këto që po i them. Pra, ky është procesi dhe aty, atëherë, çka kemi mbri në atë kapitullin 35? Aty thuhet se do të mbrihet një marrëveshje ligjërisht e obligueshme për të definuar finalisht punën e marrëdhënieve fëqinësore mes dy shteteve. Pra, ky proces e keni edhe tash, për shembull,
është majtë kjo takimi i stabilizim asociimit. Në Bruxelles është tanë prapo është përmend që pas kësaj faze edhe Borrelli, tash që u shkarku me gjithë Lajçakun, e përmenden që pas kësaj, edhe mas Ohrit e kanë thanë, pas kësaj kalojmë në fazën e arritjes një marveshje ligjërisht e obligushme. Pra ajo do tjetë marveshje me nënshkrim dhe pas taj ti e mere dhe njerë përgjigjen që pa nënshkrim. Nuk është valide. Atër, Escobar, njëri nga personat kysh të administratës amerikane, po thotë me nënshkrim, po nënshkrim, marveshja do të me uzbatu. Tani, diplomacis në latint, filozofia latini, e ka një thanje, quod licet jovi, non licet bovi. Diplomatve u lejohet të flasin deklarata, nëse ndihmojnë procesit, deklarata nuk të obligon. Po me i thonë Escobarit që të fjalë që i fole, a banë mi shkru në letër, e me na i që me letër stje, a më kuptove, se deklarata, po t'i vetë gazetarje, deklarata është kategori që nuk ndiqet me ligjë, pra, a i mund të thotë, natyrisht. Kemi këshiltarin e jashtëm në dialogë, në procesin e Bruxellit, është Veton Suroi, i cili theksoi që nuk është asë një pik problematike rezoluta 1244 si pjesë e këti dokumenti, duke theksuar që pikërisht bazuar në këtë rezolut ka ndodhur edhe shpallja pavarësisë, vërtetuar nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Pra, ka legjitimuar formën apo përmendjen në rezolutës 1244 si burim i shpalljes pavarësisë, pra që nuk ka shkelur as shpallja, as rezoluta 1244 nuk është në kundërshtim me shpalljen e pavarësisë. E pari, veç si pyetje që të ka hyrë në kombinim, është katastrofë. Mirë. Pse? Që ta është ta zbërthej. Nuk ka për, nuk ka pyetje palidhje. Jam lejo, veç ka përgjigje. Jo, të qetësi, që ta është ta zbërthej. E para, shpallja e pavarësisë së Kosovës, apo jo, qka ishte? Ishte definim i pozicionit të shtetit Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare, me cilën edhe gjykata ndërkombëtare për drejtësi e konfirmoi, madje edhe tha që nuk është kundërshtim. Ermal, a jemi tu fol për një çështje mrena Kosovës? Asociacioni tipo e krason me shpallja të pavarësisë, apo jemi tu fol asociacion një entitet që po linë brenda shtetit Kosovës. Shtet brenda shtetit. Po, ati, a kaq? Nuk po mu dhesh me i dalu këto dy procese? A, bëra, unë apo citova. Vëtëm se dalimi është mes citimit, duke citu. Për ty me të friksu edhe njerë, mos me pytë kështu. Unë e ta thash, Republika Srpska e Kurtit po bëhet në bas dokumente që ka bri Kurti në Bruxelles. E pra, mos të ndodhe dhe njerë procesin e shpalljes pavarësisë me krasu me një... Ideja është që pikërisht përfshirjen e rezolutës 1244 në... Po veç, a e kuptove ndalimin? Po, e kuptova ndalimin, po vetëm se unë jam këtu për citu... A ju definon marrëdhëniet ndërkombëtare të shteteve me kartën e OKB-s, ku lindin shtetet, kjo është çështje e brendshme e Kosovës, jo të lutem... Ky është një shtet brenda shtetit, mirë, në kuadër të këtij... Besoj nuk e pyet më këtë. Kërken, apo? Unë e pës në momentin që unë mendoj... Përgjigja është nga rafshi juaj. Ndërko, nga rafshi i këshiltarve të kryeministrit... Këtu jemi të folë për rafshe, këtu jemi të folë për vështrime, jo ka dalë, vështrime. Bazuar në këshë... Jo, jo, vështrime. Nga cila bas, ti si që dënë biografin time, apo jo? Edhe shkencore, edhe praktike të marrëdhënieve ndërkombëtare, edhe të negociatave, pra unë të fola nga kjo bazë dijenisë, pse ti dhash dallimet ç'është njëna dhe ç'është tjetra. Po përderisa so ka interpretim nga ana e këshilltarëve të jashtëm, që kanë një rol në kuadër të mënyrës se ata paguën për me këshillu Kurtin, mu mundohet me i nxjerr edhe ata çka thonë. Dakor. Kjo është... Nështë ta u deshtë ma herët me arë motis pas në qenë, për me bo debate me shumë. Kam derin dhe knacin. Vidon 16, regjia. Presidenti i Serbis nuk po e dënë këtë asociacionin e draftit të emisarve. A dini që a bëdënaj? A i po e dënë që atë zajet njësën e juj.
ai po thot vetëm 2013 o 2015 edhe asgjë tjetër s'prana. Vështirësit më të mëdha gjatë bisedimeve në Bruxelles i kemi këtu. Ai po thot asgjë tjetër s'pranoj. Vetëm 2013 dhe 2015. Pra ai po ju lyp Juve. Ai po ju dën Juve. Pra nuk po e dën draft statutin e emisarëve, ai po e dën marrveshjen me Juve. Po thot ku janë ata? Ata pe i duhen. Juve po ju dën. Ju do fort Juve. Po s'jeni ju mo. Aleksandr Vučić ju do fort Juve, por si jeni ju më në qeveri, ai pi ju kërkon Juve me armë në nënshkru. Mësëmni, qysh me bind Vučićin me nënshkru. Ka qenë pjesë e diskutimit në thot, po e them sepse nuk o prezentu në seancë asë një dokument. Dhe më dhënë, diskutojshin në një të premt me të këthyër nga Bruxelli, Albin Kurti, po që dokument nuk është prezentuar. Populizmi në faktë është një mjetë shumë efikas për të dalë nga një situatë, por pastaj të fundosë. Kurti e kishte mjetë të fort populizmi, ka dalë prej shumë situatave, pra nuk bëj këte, nuk shkojnë dialog, pa falje, rëgjoj kamionat e Serbis në Kosovë, vrapë mas Vučićit, duke gjithë këtë mjetë, tashe aje këtë mjetë populist e fundosi Kurtin, po s'ka lidhje që o fundosë Kurtin. Po fundoset Kosova, se sa për Kurtin, s'ka problem. Kur fundosë Kurtin? Gjendja nuk është të mjetë. Kur fundosë Kurtin? Se nuk përgjim, me që farsi për shetë që o fundosë Kurtin? Jo, unë thashë që populizmi të fundosë, po më lejon diso element. A ka marantë se për diken që ka thonë kur se prenoj asociacionin? Me dy durë e prenoj. A ka ma randë që dikush, jo veç në Kosovë, po ka shkun gjithë Shqipëris, mi thonë që unë e bëj bashkimin saj hapi dek të vetë vendosë, e mbushi Shqipëri, nuk janë më metën njerëz rrugve, kur u bo kryeministër, shkojnë të Skënderbeu, në Lezhë, tha, nuk e bëj bashkimin se s'po ma lehen kushtetut. A ka fundosje matë madhe, më falni? A ka fundosje matë madhe? Ju më në tregon. Jo, jo, unë jam e bupjusje. E didim nëjshet edhe unë jam këtu me... Dhe unë jam me bashkë bisedu. Po, me bashkë bisedu, po duke më ja përgjigje për pyetje. E di, Ermale, e di. Kështu. Egon, po boj mua apër. Nasë me bojmë krejt, fundit. Ermale, halet i ka Kurti, obligimi Kurti të është me arë që të më ullë. Jo, imi, se unë e kam kry pjesën time. Unë e kam pas Kurtin, e kam pas Kurtin dhe normalisht në atë karik ku jeni ju, ka qeni ullër edhe Kurti. Por, më interesojnë disa vështrime tuaj në raport me njërën nga pikat. Êshtë pika, apo neni 42, e ati draft statutit që fletë për qështjen e një komisionit të arbitrajit. A është problematik në situaj? Tani, unë nuk jam eksperte e qështjeve asë kushtetuse, asë juridike. Mendoj që pytet që lidhet me gjdo pikë, kjo është debat për ekspertët. Unë atë që e po e bëj edhe do të bëj, që fotografia e madhe e shtetit tim, joni, kombit tim që e kemi sonë të festën e flamurit dhe mas pari për endali njerë debatin për uroj gjithë shqiptarët. E lash për fund. Flamurit, jo. Unë njëherë pas të ti, ditën e flamurit. Edhe në gjyrat. Edhe, po pra, edhe që viti arshëm të nga gjej ma të bashkuar edhe ma të zhvilluar edhe raportu më të mirë mes kryeministrave. Tanit, gjithat, fundja gjithë shqiptar jemi, fundja është demokraci. Pra, e kam fjallën që nuk e di sa ekspertat po ofrojnë bashkëpunim. Sincerisht, drafti, që do tjetë dokument jo individve, po kur të delë i vërtetit duhet jetë debat shtervus i atyre që janë ekspert qështjeve juridiko-kushtetuse. Nga ana ime gjithmonë do të vazhdoj aty ku isho rreziqet, dhe rreziqet i kam parë në draft, ti thash rreziqet që e qojnë Kosovën, pra ku? Sovranitetin që kur ti e ka pas gojën plët sovranitet,
ja dorëzoj unë mikut. Rezoluta 1224 e bën unë mikun sovran. Këto ditë del libri im për sfidat dhe dështimet e unë mikut në Kosovë, në kontekstin teorik të shtetë ndërtimit ndërkombëtar në Kosovë dhe unë mikut, pra unë në atë studim, jo vetëm zbërthej çështjen e sovranëve, kush ishin sovranët në Kosovë edhe sot, unë mik, Kosova, pra si popull, si shtet, edhe me rezolutën 1224, besoj keni parasysh, sovraniteti i Jugoslavis aty pranohet, por jo i pastër, është pika. Pra, 1224 një sovranitetin e Jugoslavisë mbetur, por fati jonë që aty ka një pikë në rezolutë që thotë që do të ketë një proces për definimin e statusit final Kosovës që konteston sovranitetin e Jugoslavisë që sot është Serbi, në atë kohë kur ka dalë ka qenë Serbia mbetur. Por apo flasim për një proces që kjo rezolutë, pra, i kuptove rreziqet, Kosova si shtetë sovranë, e mori vullën e gjykatës në tërkomtare për drejtësi që në njohën pavarësisë, erdi një Albin, plët gojën sovranitet, ja dërzoj unë mikun. Katastrofë, katastrofë. Në ndërkuhë, në veri ka kryetarë të komunave të cilët është në pritje se qëfar dhe të ndodhë me ta. Duke pasur parasysh kërkesën e ndërkombëtarëve në vazhdimësi që kryetarët të dërhiqen dhe të shkojmë në një proces ku do të ketë zgjedhje. Kemi edhe listën serbe tash që është duke kërkuar që të ndodhin zgjedhjet. Si e shihni daljen nga ky proces duke e pasur parasysh që jo të gjithë mund të vendosin një zëri në raport me vendimet që mund t'i merë Kurti? Kemi dy kryetarë të PDK-s dhe dy kryetarë të vetëvendosjes. Është vërtet, në fakt, momenti kur Kurti damtoi marrëdhëniet me Amerikën, ishte pikrisht çështja e hyrjes së kryetarëve nëpër objekte, kur Amerika i tha Kurtit të hynë, por në mënyrë teknike, do me thonë pa manifestime politike, dhe kjo e shkeli marveshjen, që ka në ndodhi, unë dëshkua me një listë të gjatë të ndëshkime nga kush, nga aleati strategjik, i cili nuk e ka bërë me dëshirë, se ata në kam bërë shtetë, por Kurti e meritoi, me atë edhe Kosova mori shuplakën, tani jemi prapë në këtë sfidë se është kërku vazhdimisht edhe dhe për shkallëzimi edhe zgjidhje e çështjes mbajtjes së zgjedhjeve lokale. Me thënë të drejtën, është delikate, por mund të gjendet zgjidhje në çfarë kuptim? Kuptimin që duhet parë me ekspertët që i kemi të pushtetit lokal, i kemi të shkëlqyshëm, unë i këm pasë në delegacion, ja zakonshën më janë, të cilët atë kanë qenë kreativ në procesin e bra arritjes... Janë zjerë lëzime administrative që është mundet më dërmë. Tani, ata, unë e di në kohën tonë, kur kemi qenë në një situatë si duke i parrugdalje juridike, gjithmonë kishte alternativa. Unë po besoj që këtu duhet bëtë një formulë politiko-juridike, jo vetëm juridike, se nëse do të diqet vetëm ana juridike, nuk ka zgjidhje. Pse për është të elementi politik? Elementi politik mundëson pak një relaksima, kompromis, fundja. Po të kisha qenë unë, e kisha thanë kryetarve, pra, miqësisht, pa kalkulime politike, miqësisht, shikoni ku më rinëm, u sulmum, shikoni, na jemi të sulmum sot, na jemi shteti sulmum, Banskën, Serbia na sulmoj, ne kene sulmum, kene sulmum këto kokë, asken. Pra, ne të nështrum, ne të sulmum. U dritë Banska, unë e shumë thjesht, po e them, kjo i menirë nesër më ne pranoj asociacionin, Serbia provoj edhe veri unë me shtinë, luft për fat nuk arriti se i kishim me NATO. Ku është BE-ja, ku është NATO-ja? Tani po dalim të krymë, unë mendoj, unë këshu do të kisha bërë, i kisha thirë kryetartë, ose kisha thirë edhe këta kolegë opozitë, po këj farisi për fillë Kurti, opozitën thë se nuk eksiston, me i thirë në zyre, me i thonë kryetarve që kjo është situata, kemi hynë në Gërshanë, s'ka zhjit i juridike, ju lutem jep një dorheqet, ap një rukë. Pra, ju mendoni që... Këtu unë do të kisha bërë si lidere, po
ky pse i ka... Do ju kërkonit dorëheqin. Po, diqysh duhet me lëshu rrugë. Diqysh duhet. Po, ky pse ka dhënë premtime të mëdha, tani ky asate nuk e... Apo ndoshta edhe i konvenon me majt në tension edhe një kohë, derisa vje koha e zgjedhjeve, se synimi i Kurtit është të hynë edhe një zgjedhje pa asociacion, edhe me marë edhe njerë pushtetin se ende, besë i kanë me qësi të vëvës, ndoshta jo më krejt, se janë shgënyu shumë njerëzit, edhe vëvëja më kokullur në përruk po ecin. Për para, kur ecin Prishtin, gjithë shëndrisnin se shpres kishin, tani njerëzit kokullur janë. I krinia, ekonomisë ka korupcion po, pra koha ma e fundit që ky mi bo disa levizje, ose eventualisht po e qonë procesin me zvaritje deri te zgjedhje, për atë sa mundet me fitu, nuk e di si këm pasë sondazhe, në basë asaj e hapë dyrë që shika, se kjo dërzu, dere madhë, qka për i thojnë Bruxelles, kjo veç po. Pra, ndoshta është mirë me i bo zgjedhje në veri, do t'ishte shumë mirë sepse e di që na i qenë sankcionet nga Amerika, po edhe më bashkimi Evropian, edhe fundja edhe të mbrohet digniteti i këtyre kryetarëve mbretën, a nuk mbetën rrugë kryetarëta? A nuk mbetën rrugë? Më thuj, ku janë sot ata? Janë dy çështje të cilat i hape zonja Tahiri. Fillimisht e hape çështjen e shtyrës së asociacionit deri në zgjedhje. Pra, ju mendoni që është kalkulim i zotrit Kurti që ta bjerë punën, që të vënohet procesi, deri në një afat kur ofrohemi drejt zgjedhjeve qoftë të rregullta, qoftë të parakoshme se zgjedhje të jashtëzakonshme nuk ka. Veç edhe një dimenzion, pra ajo është qashtu, që është tha ti, ashtu thash unë. Ky ka edhe një dimenzion që për me me i bind opinionin që ky nuk po bën kompromise, vazhdimisht po e mban opinionin në tension lufte, gjithmonë me do retorika, Serbia po armatosët, po që po jo, lufta po... Po e po më bon, s'ka këtë dëshmi. Me më lejë të kry njerë, jo, ka dal, ta se kryva fjallin, më ndet i flet. Jo Ukrajina, jo lufta, jo radoj që i prapë i përgadit të rësat, me majtë një tension të rëndë që populli, sidomos që ata, të vëvës mos me i pa kompromiset e këtine që e të politikën dështuse të Kurtit. Urnonit, se s'mujta mi unë dëqu. Jo, unë pyta edhe për qështjen që ka të bëj pikrisht me atët të cilën e përmendet, po qështja e Banskës në vazhdimisht është duke në përsëritur në këtë pjesë të diskutimeve, ku ishte Bashkimi Evropian, nuk ka sankcione, ne kemi sankcione. A është duke e përgdhelë Serbin, ku është thjesht barazia me spalve, duke pasur parasysh që ka qenë agresion veprimi, kanë qenë armë të cilat janë prodhuar direkt nga fabrikat e armatimit në Serbi, të cilat nuk mund të gjinden në tregun e zi për të blerë, siç u pajisën me armë ajo pjesë e grupit të Radojqiqit. E më leju të përgjigjen. E para, në marrëdhënie ndërkombëtare, nuk ka as drejtësi, as mëshirë, ka interesa. Pra, Bashkimi Evropian, apo kushdo që, në qovë se shteti i damtuar këtë ras Kosova, nuk ka një diplomaci proaktive me bind Bashkimin Evropian edhe Amerikan me ndëshku Serbin, ata vetë nuk i bëjnë, këto gjëra bëjnë në mbi bazat interesit. Pse? Sepse Serbia është armike për neve, po mos haro që Serbia, edhe pse si bëri sankcione Rusis, a jeni tu pa që nuk e ndëshkuan. Pse? Sepse Serbia derisa në një anë nuk i bëri sankcione Rusis, në anën tjetër ndihmoj Ukrajinën me armë. A e dini këte ajo? Po, po. E pra, që ajo Serbi, që është destabilizuse, që po qonë agendën botën sërbe, pra hegemone, ruso-sërbe po e qonë për para në Balkan, në anën tjetër, po ndihmonë Ukrajnë me armë, me fjalë tjera, pra, duke për, me kena shtaty, me perendimin, apo jo, se perendimi me Ukrajnë. Pra, Serbia po i lunë gjitha këto letra, diplomacia është në gjumë. Ku është ministra e jashtme? Që kusht? A e pam na të shkuar në përbot për të lobizu për të ndëshku Serbin? Që gja ka thonë? Ky tjetri,
Kur ti udesh vet me kaptimorin, kryeministër, ose me bo një konferencë, a mundi me organizu një konferencë, me e thirë kretë ekspert, prej Shqipërisë, prej Kosovës, prej Balkanit, tema, pytja jote, pse Serbia nuk u ndëshku, Kosova edhe e sulmuar edhe e ndëshkuar, që temë për konferencë? Vedo... Bota e kishë kuptu, këta jo, po këtë në gjumë, me rëndësi, me rëndësi që sigurisht në të rrethin e vogël, po i qetësojnë njerëzit, janë mbyllur, falni Ermal Vjekeq, po shteti nuk bëhet, pa vizion, pa politik proaktive, pa diplomaci proaktive me argumente, jo shëtitje. Pra, pranda jemi këtu, jemi edhe mos prit bëhen që lëviz. Ermal të kthej pak në kohën kur ishim ne të, në luft. Abon, e më jo më lejo, Ermal. Jo të lutem, po ti i ri, jo po më lejo, pa tjetër du të me përmend. Ermal, Balkani DJ, ja po, gjithë ishim flak, Kosova në luft. Bashkimi Evropian, a bëri diçka për të ndalur luftën në Balkan? Jo. Jo, jo. OKB-ja, a bëri? Jo. Jo. Kush e bëri? Amerika, bashkë me partneret e Evropës. Pra, mos prej Evropës shumë zduhet pritur, por me gjithate diplomacia me ato që ka mundet duhet me qenë proaktive. Që deklarata e parë e Donika Gërvallës pas sulmit në Bansk? Se po pyt që ka bo, që më që ka bo, që ka thonë? Vida 22. Pas asaj çfarë ka ndodhur të dielën, çdo bisedë që e bëj për asociacionin më duket e tepërt, sepse pas të dielës asgjë nuk mund të jetë më ashtu siç ka qenë deri tani. Ashtu. Por më lejoni megjithatë ta shpjegoj çështjen. Unë do shkoj fiks këtu. Dua megjithatë ta sqaroj çështjen e asaj. Asociacioni i vitit 2013 ka vdekur jo vetëm për ne, jo vetëm për palën kosovare. Ka vdekur edhe për miqë dhe partnerët ta ndërkomtarë, që nga ne është kërkuar në vazhdimësi gjatë muajve të kaluar, që të jemi të gatshëm të kryojmë një mekanizm koordinues, a i 2013-ës nuk është koordinues, është ekzekutiv, me kompetenca ekzekutive, pra një trup koordinues që koordinon punën e komunave me shumicë sërbe në Kosovë. Ky është një dallim diametral me marrëveshjen e vitit 2013 ose edhe më keq me ato plotësimet e vitit 2015, të cilat kushtetuta joni ka hedhur poshtë. Menjer, kam pas... një pyetje unë. Jo, menjer. Jo, gjeket gazetarë. A e ki thirë Donikon mas kësaj deklarate këtu që tavolin me pyetë lideri yt e pranoj asociacion? Po ti që the ka vdek, çka po thush? A e ki thirë? Në këtë temë. Javën e kalume dy herë, para dy javëve tri herë. Ke pyet çetë pyetje? Jo, ndëgjom, a më tha e ke pyet? A më ai kom thirr. Çdo javë ka dy tri herë. Hë? Zvinde. Ah, mirë. Faton Pecin, bashk partijakun, bashk kryetarin, se këta i kanë dy kryetarë në parti, e kom ftu për me fol pikërisht në raport me qëto deklarata që janë bo dhe që janë duke u bo. Asociacioni vdesh për ne dhe për ndërkomtarët ka deklaru me njerë pas sulmit në Bansk, Donika Gërvalla Shfarc, Ministre e Punëve të Jashtme. Dërsa nesër me më vjosë a tha, me Amerikanët po bëjmë asociacionin, sepse kur ti u frigu prej Banskës, i tha vjosë është dilëthuj po asociacionin. Pra. Kjo ka ndodhë. Me gjitha të ka një dalim në qëndrimi mes Vjosa Osmanit, Vjosa Osmanit, Sadriut, presidentës e vendit, dhe kryeministrit Kurti e Glau Konjufsa. Dytë fundit thonë që është në përputhje me kushtetutën, është në gërmë në përputhje me kushtetutën, ndërko Vjosa Osmanit nuk isha ngut me u deklaru që është në përputhje me kushtetutën. Shini krisje, bazum në... sepse jeni gjatë në politikë, jeni shumë gjatë në politikë. Dhe normalisht që era i vije disa gjërave, ju që shi vështroni? Si pas meje, nuk kemi presidente fare, nuk bën, nuk e kryn rolin e presidentes, ma dje nuk ka as pavarësi që do duhet tri pushtetet të jenë pavarur. Ajo është e dominuar komplet nga Kurtit, nën urdrat e Kurtit. Nëse ja qelë pak derën Kurtit, ajo dy fjale dhe ato me dro, vetëm një ilustrim, kur e pranoj Kurti marveshen e parë në Shkurt, a beson,
as presidentja, as ministja e jashtme nuk flisnin, thuse asgjë nuk ndodhi në Bruksel. Derisa pritën e derisa Kurti kalun me ditë të tëra, kur tha Kurti u arrit marrveshja pastaj kjo dhe si korr këtyn dy. Po kjo është çka të them. E kemi të bëjmë pra një pushtet absolut të një liderit që ka votat, e këto dyjat si dukur lakmun pushtetin, sepse letësht me u bo president kur t'i jep dikush vet votat, po pas asaj fillojnë sfidat, se nëse si ke votat e tua, pas a je mundësi me mbrojt integritetin edhe të presidentit edhe personal, po nëse je pra produkt i pushtetit tjetër kujt, s'ke qare, panjek, urdrat e tjerve. Shumë keq është, unë kam përvoj politike gjatë 30 vjetë. Asë njëherë nuk e kam leju që të marë pushtet që bërën nga tjetër kusht. Ma di keni pasur edhe konflikt me Hashim Thaçin, të kur vije puna të këqeshja. Dy parti kemi qenë, dy parti, po nuk është veç partia, i ka qenë parti e madhe, unë e parti e vogël, po nëse matemi përka pesha historike, aty ishim në Baras. Do shta pa të partit kemi pas dalimun, partin e vogël ADK-n reformatore, a i të madhe, po përka historia politike, unë një prej u dhe zve të LDK-s luftës paqësore, a i luftës armatë. Do më thonë, aty kemi qenë të barabarë. Edhe keni pasur dalim në raport me çështjen e idesë të korrigjimit kufive. Absolutisht, jo vetëm Hashimin, edhe baba im me pas qenë Ermal, njësoj isha që kunder. Unë çështjen kombëtare, edhe shtetin e Kosovës, nuk e kam bërë për politik, po për patriotizm. Kam reziku jetën, se na kemi qenë për ditë reziku, ma një mo lider. Kam investu krejt që kam mendje, shpirt, anën fizike, rinin për këtë Kosovë e mbroj edhe sot, pra, gabimet e Kurtit, pse po dal tani? Po mbroj shtetin të arriturat, pse u bon me gjakun e atyre që u vranë sot i si kemi gjallë. Pra ndaj, unë do të vazhdoj gjithmonë me mbrojt. As Kurti, as edhe tjetër kush që provon do një cenim strategjit Kosovës, su në mbrinë. Kurse kam bri, Hashim Thaçi, që është ka qenë lideri fort, bile një prej liderve të mas luftës shumë është transformu për shkelqyshëm, edhe e qëmaj, Kurti është i vogël, Kurti është i paransishëm, Kurti ka lindë prej kujt, prej protestave të liris që ja krim neve, ka që ka Kurti. Sot, me populizëm i boni votat, nesër i shkojnë edhe vetën se njëmo. Pra, uroj që punon në mirë, në mbrojtje të interesave të Kosovës, të kombit, të shtetit dhe të kushtetuzës, nëse punon mirë, krejt po doj. Ama nëse gabon, gabimi na is mund t'ja bon Kosovës, jemi na aty që e mbrojmë, bande na nuk jemi vetëm individ, pavarësisht që unë nuk jam mo aktive në politikë. Lidhjet ndërkombëtare, sot e më parshme funksionojnë se bota Ermal, jo si të na krynë dikush funksionin edhe, i thonë, e qelë rrugë, në botën përëndimore, figurat që kanë përvoj Ermal, pa, zdo me thonë me marë funksionin, pa, ata janë vlerë me cilën ndërtojnë vizionet shtetit caktu, mardhanjeve ndërkomtare e të tjera. Kështu funksionon bota. A ju ka kontaktuar ndë njëherë? Albin po, Kurti, apo dikush jo, nga... Jo, Albini, jo, po, nga, më kanë dërgu... Ekipu, nga ekipi Besnik Bislimit... Po, më ka kontaktuar dikush prej zyres Bislimit. I kam thanë që më kërku një dokument, i thash, që një ime, ja o jap dokumentin. Edhe mandej kur më shkruajti Bislimi, më tha, e pas ke një strategji nacionale, se unë kam hartu strategji nacionale për dialogon, a mundesh me në dhantë, i thash jo, se është dokument autorial. Po. Nuk e kam bërë për qeverin dhe ne mërë qeveris. Është po. Autorial. Për mu e kam bërë kur isha kryenëve, nuk e jap autorsin, se po. Nesër mund të publikoj si liber. Pra edhe aje ashtu e kuptoj, se aje vjen nga bota e akademike, ndërsa indirekt Kurti ma ka që diken, e para dëshirë të them jo Kurti, edhe pse jam kundër politikave ti dështuse.
Por për Kosovën, çdo herë jam e gatshme, siç fola. Edhe me bo për Kosovën, po edhe me mbrojt Kosovën nga destruktivët. I thash përgjigjen, po, krye negociatore, zavens krye ministre. Nëse është i gatshëm për këto dyjat, e marrë dialogun. Pse a ish let me marrë edhe ashtë, me ndonë që është mirë me marrë dialogun? Dialogu është puna randë që kam kaluun, e ka kalu Hashimi, Isa, e kemi kaluun Rambuje, negociatash e kanë vetë Kurti, vetë Bislimi. Janë punë të randë, prandaj për mu oferta nuk ka qenë një gzim. Po për kundra si, ja dhash kushtet nuk pati plotësime dhe regull jemi. Qëfar ju ofertaj si pike parë dhe kur ndodhe kjo ofertë? Ne, ishte duke u bërë një ekip, ndoshta ju dini ma mirë, edhe Norvegjes kishin një projekt, është bajagi tyra të mdha, dhe une nuk kam tyra, se s'punaj mo. Edhe personi që jenë mendoj që ato para, i thash, jo, nuk ka para që më bënd të pranoj këtë punë, vetëm me këto kushte, pse, se kur jam vendimarse, unë e kam timonin, unë e di ku për e qoj procesit, se nëse se kam atë post, duhet me jabo si vjuhusa, kur ti cingron, kur ti ajo, me njerë po të cicron, ato se pranoj, unë jam lidere historike, unë broj historin time, të Kosovën në një po edhe timen, pra nuk marrë detyra në një dialog me kënë me armiku, në mos me pas pushtet që kur ta shohë unë e keqë, unë e kam me pre, nëse ti nuk je nishi nuk mund, është me pre. Pra kjo është arsia, nëse mujta me e spjegu ma thjesht. Do më thënë, pas ka qenë pjesa e këshiltarve t'jashtëm. Një farë ekipi ishbo, kishin hy edhe do tjerë, po une me njere. Bjerim Shala, Beton Suroj. Kam dëgju, nuk e di, une personi që ka. Kam dëgju, po une me njere preva, sepse si kuptove, edhe në kohën kur une jam emruar propozimi Hashimit kur ka qenë, une kam refizuar me njere. A ishte kryeminister, une isha zavence, ishim koalicionat dhe kë, për dhe kë plus ishim miqë, se shumë më bom miqë në Rambuje, kërë gjetëm gjuën e përbashkër, për të mbri marveshen, pra jo, histori ishte, e jona edhe shumë mardhanjet, me e i thash jo. Kërë më tha, isha unë e zëvenës kërëministë, i tha, për krye negociatër, i thash jo, bol kam folë, unë e kam luftu me Serbinë, nuk du ma. Edhe i thash, Hashim, mere diken nga partia ju të ke bol profesora. Kishte kuadro. Sa e kryva ditën e mirë, dole arra telefoni, zdia kam të regu këte, të thiri ambasadori, Amerikan, deli ka qenë, apo vjen një kafe, thash po, kur shkova, sa ta sa po kanë folë, mrina në ambasad, han thash qka kemi, sa Washingtoni po kërkon ti me u bo krye negociatër. Sepse ke përvojë, Serbia është me përvojë, po ti ke mjaftë, edhe na po kemi besim që për mes teje, pra, qëllimet mrihen. U befasova, se kret befas, i thash, i kam tri vijat ku që e me njëherë. Thash, a ju befasu kur për më një? Mosu abit, i thash, se kam punu doktoraturën në ndërhyrjet e Serbis në Kosovën e pas luftës, me tolerimin e unë mikut, krimin e strukturave para. Kjo është doktoratë të ejme, se kam qenë shqetsuar që unë mikut toleroj ndërhyrje në Serbisë, edhe përgaditjen e de facto ndarje zverjet. Pra nda i thash, via e pare ku që është, ju me qenë tavolin, nuk i besoj Bashkimit Evropi. E dyta, për minoritetin sërb, asgjë ma shumë se që ka dhanë atisari. E dyta, e treta, vija e kuqe, për statusin e Kosovës nuk flitet, pavarësia është mbyllë, që të kanë qenë tri kushte. Thamë, më falë, po dalë me folë me Washingtonin. Shkojnë zyrën tjetër, thiri Washingtonin, i kanë thonë të pranume vija e kuqe. U këty, tha nesër, ajo ishte ora një, tha nesër 7 mere avionin, ka qenë përmes Vienës, Washington, të pretë William Burns, së do shefi Cias, në atë ko ka qenë zavensi Hillary, që ka qenë sekretare shtetë. Edhe erda unë në zyre e thira Hashimin, a ishin marve, i thash Hashim, mune po shkoj shtatë për Washington, ma jep Enver Hoxhën se ta kem edhe diken, a i ministri jashtë, shkojmë nivellu në zavensi kryministre.
I kishim bile njëti i këshiltarin tim, Drenzeka ka qenë pjesën edhe Enveri kishte një... Ka qenë pjesë gjerratës dhe një miki miri imi. Edhe, po, e mori Enveri, 7 më në gjesë, unë nisëm Washington, mrinë me njerë takimi me Bërnsit. Ta nisi kur me u ullëm, Bërnsi puna partha, e dita tre vijat e kuqe, i kemi pranë. Bile, Enveri asë ka ditë përshka shjala, se më kështë tharë, jo se jo, ma vonë mramje, se kur u qumë, u kry takim, Enveri asë ka na të thashë mramje, se njësë kemi ko këshim punë në takime, e më tha Bërnsi, ashtu si që të ka thonë Deli, përshka këpërvojës që ke Rambuje, para Rambujese, mendojmë që ti mund të përbalosh këtë svitë. Thash, une, thash, nëse jeni ju në tavolin, po po, tha, ta thash. Edhe që ka ndodhë, unë ka marrë në Kosovë, a edhe në Ermal, kur kemi fillu me negociatë, gjdo javë, kemi pas mledhje me qeverinë Amerikane me videokonferencë, era parë, për e treko, gjdo javë, para se me fillu roundi po, tjetër. Ande ishte Tom Countryman, sepse a ish emrume që unë e kërkova për tavolin, andej nga Washingtoni, na unë këndej, edhe Deli bashkë me Michael Murphy ka qenë. Po. A ty pra diskutonin, ata dëshëronin të ndëgjonin argumentet e mija për qështën, jepnin qëndrimet e tyre, e të tjera. Kur filloj roundi parë, si që ishte Cooper Countryman aty, krejt kohën ka qenë. Kretë kohën e dialogut. Në një moment, mas një vjetë ma shumë, erdi rikeri se countrymen morin një detyrë. Kryesore, dialogu teknik ka qenë me ndërmjetësimin e bashkimit Evropian, mund të ishini edhe në për foto edhe vide, me një anë bëja, me një arë me kërkesën, tip. Ndërkohë, du me u këthy në një nga videot të cilat normalisht më intereson të di edhe qëndrimin tuaj, video numër 20 regjia. A di që është kjo marveshe a urit, se vedi ku përdo me dalë? Po. Në një shtotë, marveshe së të urit, është me mujtë Kosova, se dy pjesë në këtë, njëja de facto, është kjo asociacioni, është me mujtë kur gjo pa janë karë ku Kosovën, ma shumë se që ka pranu qeveria Thaçi 2013, kur gjo ma shumë për mos me dhonë, për me arritë ti me fitu njëja de facto. Am. Që kjo nga ka dukë neve dil i mirë. Nëse do në mund të japë një mendim për këse. Në 2013 në ka duke t'ili mirë. Shiko, Ermal, marveshja 2013 dhe kjo e shkurtit marveshja bazike janë të njëta në qështjet esenciale. Që po t'a zbërthej? Marveshja 2013 thonë që palet nuk pengojnë njëra tjetërën në rrugën e integrimit në B. Dalim të marveshja bazik. E njëjta është. Në B. Tani, me qenë se 2013 që kishte mri deri në B, edhe ato me nënshkrim, e vetëmja, Hashimi dhe homologu, i Vučići. Po, a nuk i ka ta ku Kurtit, me i thanë bashkimit e në falni, po qëfarë, integrim bëhe, e kemi 2013, ta ashtë u deshtë me marë Kurti, me avansu me thonë, kjo ka kalu mu, eksiston, u deshtë me qenë formulimi palet nuk pengojnë njëra tjetërën në integrimin në organizata ndërkomtare, se organizata ndërkomtare janë o këbëja, apo jo, pra Kurti qka boni, e bëri e përsërit i marveshen e 2013 edhe ato e ja humbi në shkrimet, se s'paku ajo ka pas në shkrimet. Se këto vlerësimet arbitrare, si që po fletë Glauku, veç formulimin me ndëgju, s'kan formulim bas, njohje, me i dhonë një mendim një marveshje, ndërkëmëtare, që kanë ndëgjova edhe që kam letë. Pra dije, shans historik i Kosovës ka qenë, kushdo që ka qenë atje, jaftë, me i thonë, a, edhe sërbis, kjo është mri, mos pengim reciprok për bëje, kjo është mri, ta është kemi me avansu. Pra, po të kishë mri Kurti, pra, palet nuk pengoj njëra tjetërën për integrime në organizata ndërkomtare,
ajo do të ishte arritje e madhe. Po, nuk e mbriu, prandaj edhe unë me njerë kam dalë, kam thanë që nuk ka njohje, dhe plus kur ti pati letrën e Bidenit në dorë që thoshte dialogu fokusohet në njohje, dola thashe dështoj i Kosovën historik, sepse kishte bazën që e kishte mbri Hashimi që pra, ky vend se me avansu, aty edhe plus e upi në shkrimin. Që, këto janë këto gjëra. Në ndërku, është me interes për ditur, duke e pas parasysh edhe përvojën tuaj, a çka mundet me bo në këto momente, qeveria Kurti që mës me e bo Republika Srpske? A ka rrugdalje? Është një thanje, pytje, që është e $1 milion. $1 milion. Apo përgjigje. Po më jenë keqë. Unë paka shumë i kam idet, po idet e këtila kaq strategike nuk jap në publik. Nëse duhet, jap aty, po jo. Për kësi pytje... Po e kuptaj. Edhe nuk e flasë, po, apo jap idet vuqicim me marvesh qaj kam në kokë. Mosharon, ne që kemi përvoj negociata, sikur edhe në çdo profesion, normalë. Në gazetari, për shembull, ti ke aqëm alternativa. Unë që si jam gazetare, nuk i kam në kokë, po për negociata, kështë profesionim. Pra nuk mu, me keqarde. Po e kuptoj, me gjitha të, e keme edhe një deklarat, e keme edhe një deklarat të personit njëj që e transmituam, vidën 21, ju lutëm regjia, kush e bën asociacionin pa e marë njojën prej Serbis, hynë në historisi traktarë. Alternativa, kjo rruga e Kosovës, edhe një rrug tjetër, cila është rruga që e dënë ma shumë Serbia, edhe cila është ajo rrug. Jo, keni me bo asociacionin, asociacionin ka me pas formën e kompetencave ekzekutive, se jo e keni obligim 2013, e kur Kosova e realizën atë, polet jenë të barabarta, fillojnë pe i zerës. E këshyrom në atë qysh po mujmë si bashkësin dërkontore me bindë vëqicin mësë për bëna i pranem të Kosovës. Unë fidan një poli, po të kalëzaj, nuk besojnë që. O ma shtrem, kjo është shumë i malë, edhe ko me hi se të rallëthonë historitë Kosovës, ku shë e bërë qëra? Cëllë, që të rrugën e dytë. Kush do, nuk pja di janën, kush do që e mërë që ato, me bua asociacionin, pa kur farë njuhje pe i Serbisë, asë njuhje de facto, asë që farë e do. Pam pyt, analfabet, konjufca, analfabet për negociata, për marveshje dërkomtare, nga që kanë dëgjove, e nënën tjetër populizën këtu, me fjalë tronda. Shikoni, mas pari është një fjalë që suhe se përdore unë kur, kur dështohen gjana, nuk e kam përdore as kur se përdore edhe të sonte fjalën të ratan, nuk e përdore. Kjo shikimi barë dhe zi ermal, bajag i brej një 100 vjetë në kamarë në qafë, po pse në ambetën brej të ndarë 100 vjetë? Pse qështu me kategorizime, ky patriot, ky trahtar, ky kështu, pa kryetar ku vendi, a përdorë këto fjale? Po analfabet, analiza që dëgjova se pas në dëgju, analfabet, diletant, për me analizu një marveshje ndërkombëtare. Ka që, mendimi im. Bazum në atë se qëfar ka publikuar Bashkimi Evropian, a njoja de facto vetë është pjesë e marveshjit? Jo, nuk ka fare njohi. Derisa është fjala vetëm shkuarja në BE, e jo në OKB, nuk ka fare. A ende ju si e një në gjendje me kuptune, sa po elaborova? Po të ishte ermalë. Marveshja që thot palet nuk pëngoj njëra tjetën në integrime në organizatë, adhe jo është njohja de facto. Derin be nuk është. Ska njohje fare. Ska njohje fare. Jo, bre, ermal me në BE është integrimi i kretë vendeve me kartën e BE-s. Në po flasim, kush i cekton shtetet ermal? Karta e OKB-s, apo jo? BE-sh antar e ke marë vullin e shtetit. Hynë bëhet, së mërë vullin. Në mre, po disare kam zëbërtëm, ju të lutem, ke parasysh edhe, mose... Për shikus. Dakor, dakor.
Unë më i me kuptu sa të dush. Kuptova. Duna përtej. Shiko, edhe fundja... Jam edhe lirë se na njihemi moti. Jo, do më thonë asë një problem. Do më thonë, po sincerisht, të kuptova tash. Ermal, dije, letjet edhe sonte edhe njerë të bëhet qartë. Një marveshje që nuk thot palët, nuk pengojnë njëra tjetërë në integrim në organizata ndërkomtare që përfshin OKB-n, që i bjen... Do më thonë, duhet të ceket që përfshin OKB-n. Jo, organizata ndërkomtare u desht me qenë. Aty thot vetëm bë edhe marveshja bazike, vetëm në bë, majnë men, integrim në bë, edhe marveshja e 2013 deri në bë. Se kur thuhet në organizata ndërkombëtare, nën kupton OKB, aty buron njohja de facto. Aty është njohja de facto. De facto. Si, do shta me këtë ras edhe për opinionin mu kristalizu, se shpesh po del kjo qështje. Edhe të falenderoj për pyetje. Më intereson si ishe raportet e Kosovës me Shqiprinë aktualisht. Festa e flamurit, sonte nuk dua të flasë. Mujta me të pyetë për ndonjë shtetë tjetër, që shishe për jo. Lirish për tje, no, sonte. Ermal, e kam dërmen me postu urimin pas këti takimi në Facebook, që po të thomë që ka do të them, kombi im, dashuria ime, kështu unë vështroj kombin tonë. Pra ndaj sonte në festën e flamurit, mardhanit, absolutisht, nuk mund të analizit, veç edhe një rurimi sa ma shpejt të bashkohemi. Sepse një dit do të bashkohemi në komtarisht, dihet. Pas në lejnë kushtetuta. Albinin. Albinin. Po Albinin se lejon. Të tjerti lejon? Ka mundësi? Po, Ermal, shiko, ne, që kemi bo pavarësin, si gjeneratë, unë, Rëgova, Agani, Hashimi, Adem Jashari, e tjetërë, ne e kemi bo pavarësin, po na nuk kemi të drejten, me ja undal juve, gjeneratës e re, me bo bashkimin. Pra, na e krymë pavarësin ju, e keni obligim me vazhdu bashkimin komtar. Se ishe raportet, mësë është 4 kërhiku, po guzëmet pyt për Amerikën? E kam thane, edhe në momentin kur ti bëri këto shkeljet, edhe damtoj raporte, jo, erdi puna Amerika me në ndëshku. Si do që tjetë, mardhanjet Kosovë-Amerikë janë strategike, janë vullosura në vitin 1992, falë diplomacisë tonë, LDK-së, u që këja ka armavo, kjo është bërë 92-shin, me cilën politik është vullosur, me politikën e presidentit Bush, i cili shpalli politikën e njohur kërcnimet e kërshëndelave, me të cilën i shkroi letër Miloševićit i tha, nëse e përshkallëzon dhunën në Kosovë, mu më gjenë për balë, do të ndërhy, letra ekziston, unë do të dal një liber tjetër i imi tani, në atë liber, do tjetë edhe letra i teksti integral, se qka i ka shkru Bushi Miloševićit në atë ko, me atë rast, pra, vulloset alianca strategike, me fjalë tjera, jo vetëm ky krye minister apo kjo qeveri, asni qeveri cila do që tjetë në të ardhmen, s'mund të lëkund themelit e mardhanjive strategike mes Kosovës dhe Amerikës, po edhe mes Shqiptarve dhe Amerikës. Fatë mirësisht, edhe Shqipëria e ka vullosur aliancën strategikë, që nga Baker kërka ardhë në Shqipëri. Pra, në këtë drejtin jemi mirë, pra, jemi perendimor, fundja Balkanin e i kujtësht, i ati që e bëri pacjen, kush e bëri pacjen? Amerika, pra, kjo është zonë Amerikane dhe ne jemi pjesë. Po, është Amerikë, a është pjesë e qësoj klime edhe Serbia? Do më thënë, do më zdo i kemi fatet edhe jo me... Jo, dalimi madhë, Serbia është
proruste, proruse. Prandaj po ta. E këtu jemi pra në ndarjet e mëdha gjeopolitike. Na i takojmë doktrinës së Hartlandit perëndimore. Serbia është në doktrinën e Euroazis të Rusis. Pra, aty dë, pavarësisht që ka kësi flerte diplomatike që jo po përgdhelet Serbia e folëm sonte, apo jo, por në darjet e mdhaja, Serbia është pro-ruse, ne jemi pro-amerikan, edhe fatmirësisht Ermal, kur them unë që s'ka kryeministër që mundet me damtu Kosovën, që fola, pra jam për me mbrojt të arritura, por pse e them ka qret? Se me ko ne dërtuam aliancën me Amerikan që është nëmër një. Pra, pranda edhe unë let flas që mund brohet Kosova, sepse me ko ditëm me Ken Muli, u lidhëm mirë, ishim partner, shiko Ermal, edhe atë ko ka pas sfida, unë kam qenë ministri jashtë me 10 vjetë, ka pas sfida, a din që ka pas, kanë ardhë, kanë bërë kërkesa, që janë kërkesa me kompromis, por i kemi qenë me të vërtet partner, nuk kemi bo refuzime ashtu në mënyrë naive, për kundra, që me analisa, me debate, duke mbrojt interesin dhe prap me përmbush kërkesën. Am kuptove, kanë qenë diplomaci të thella, strategjike, pra, pra ndaj dhe rujtëm me, do me thonë, aliancën, erdi një kurti, për kur gjo, pse, për votat vogla se kryetar pak me shku me manifestim politike. Po qa ishte një, ajo një beteje vogël, kundrejt dëshkimit Amerikan, apo jo? Në 2013 është bërë marveshja për asociacionin. 2023. Për 10 vjetë nuk është bërë asociacioni. A ka pas këshill nga ndërkomtartë, nga Amerikanët për mësë me bo? Jo. Në fakt, asociacionin nuk është bërë sepse Kurti e dogji parlamentin. Kurti e dogji parlamentin për të ardhë në pushtet, pra. Edhe erdi. Apo jo, dogji parlamentin kundështoj asociacionin, mori 50% erdi në pushtet. Pra, këte ka bërë Kurti, me qenë se u destabilizu Kosova, aleatët, Amerikanë thanë, po e leon pak se nuk na intereson me pa Kosovën të djegur matej. Që kjo ka qenë, arsye. Në ndërku, Isa Mustafa ka deklaru sët që ma mirë është me marë sankcione, se sa me pranu këtë draft status. Me atë e flisni. Po e kuptoj. Edhe s'pas në ndëgjubë, jo, nuk jam, jo vetëm kërë rastin e Mustafa, asë një rast nuk bëj analiza, po Glauku ishte aqë. Po e kuptoj. Analfat bete, dile, tanë më shty me folë për nëshetë së më tako. Po e kuptoj, po duke pas parasysh, a është më mirë me pranu që të daftë sa të bindin të uaj? Isëm, pyte isë. Jo, juve. Jo, s'po pysë deklarat isës. Jo, heç. Përësëm të e bolë fola, herën tjetër. Me pranu... Ermal, pëse s'ke marrë... Me pranu që draft statut? Sa vjetë që s'ke marrë du në këtu? Kur s'të këmë pasë? E, pra, Ermal, a sonte ti pëdën krip... Prej 2017-ës... A krip për jove, Ermal... Prej 2017-ës... Lidi qka për... Prej 2017-ës... Umë, kur jemi të 2017-a... Ermal, në negociatorja, ma pëshe që pyte tante se e pa që ju shmanga. Me citim të dikujtë, unë e pëshmange. Pyte tante. Hajde, urdhëroni. Ma mirë mi ju nështru sankcioneve, a me pranu këtë draft statut. Cila vesa? Po në jemi, ashtu kështu kemi sankcionet? Munden mu ashtë përstu sankcionet. Ka shkallë, mbi shkallët sankcionet. Po ta bëj një pytje. Jo, unë bëj pytje. Jo, unë. Jo, unë bëj pytje. Unë në rolin tim, unë bëj pytje. Shiko. Ne kemi obligime ndërkomtare në raport me marveshjet që i kemi arrit në dialog të gjithë, mas pari qeveria e Kosovës, pastaj qeveria aktuale, edhe na që s'jemi ma, të gjithë kanë obligim. Pas ka fol Isa, pa edhe Isa e ka obligim, Hashimi krejt e kemi, apo jo. Pra kemi obligim me zbatu
asë që s'duhet me përmend sankcionin si një shkop për presion. Obligime kemi, por qëfar obligime? Të bëhen në pajtim me kushtetutën e Kosovës, pra, të mos lejohet niveli i treti qeverisjes që Kurti me autonomin, me vetë menagjim, kombinim me asociacion, bëri Republika Srpskën e Kurtit, që është niveli i treti qeverisjes. Pra, krejtë e kemi obligim, por në pajtim me kushtetutën e Kosovës. Dhe që këtë draft, i cili është prezentuar, nuk është në pajtim me kushtetutën, asë si po nivel të tretë? Kur të delë drafti zyrtar, atër ma bon që të pytje, tash nuk e keti draftin asune, kur të delë zyrtari, jam e gatshme me artë në bisetë. Normalisht që do e kem knacinë nderin që kem në studio, por unë në emisionin e kam nisë në 2017. Në 2017 ju e keni bërë një deklaratë. Po të lutë. Po edhe para kësaj deklarate, i kam përcjell qysh në kohën e takimeve të Kuperit gjitha konferencat tuaja, sepse i kam përcjell procesin e dialogut qysh nga 2011. Do më thënë më kujtohet qysh në parlament kur more bekimin për të shku me një anë të rezolutës dhe me njëherë brenda asaj dite, ishte 8 marsi 2011. E që thoshin disa të opozitës që unë ishte dita në Bruxelles. Po. Pastaj unë u ktheva, kësha dalë një takim koridor, u ktheva i thash, po pa rezolut, ku po shkoj unë në Bruxelles, a për veti po shkoj në Bruxelles, a për këtë qëtet. Zjaman me këtë... E kuptoj, e kujtoj dhe e kuptoj. Me gjitha të, keni pasur deklarat të tilë si, asociacionin do të bëjmë në momentin kër në ipet kodi telefonik. Jo, asociacioni kur s'ka qeni lidhur me kodin? A kemi, po po... Jo, jo, Bile Ermal, a të thomë diqka? Po. A të vazhdojmë të asociacioni? Po, të gjithëm. Ermal, ditën që është marë kodi, nesër më në Ermal, jemi takuar në ambasadën amerikane, këtu në Prishtinë, se Amerikanë në erdhen zyre, në thamë... Foto 3. U bo... Kodi, tash duhet, edhe folim, me Hashim, me Isën, shkova unë në ambasadë me ambasadorin, ose bëhen e thirëm, se e ka pas një rol për ndërmjetësin, erdhen këta kryetarët e komunave, a beson që na gjithë ditën kemi punu në draftin e statutit, në ambasadë, ambasadë amerikane. Pra, kur po thush ti që deklarat... Me 27 maj 2016. Kur folje për deklarat... Jo, jo, po unë e po du me thonë që... Zyra e Kryeministrit e ka lëshu që deklarat me 27 maj 2016. Jo, jo, unë... Delegacioni i Republikës së Kosovës i kryesuar nga Ministria për dialog Edita Tahiri, njërë është krye negociatore në dialogu në Bruxellit, dje gjatë ditës zhvilloj 2 takime në Bruxell, takimi parë zhvilluar me përfaqësuesit e BE-s, me rastësisht biseduar për gjendjen e zbatimit të marrëveshjeve të Bruxellit. Ndërsa takimi u fokusua në zbatimin e marveshjes për kadastrin dhe ishin 3 palesh. Në takimin bilateral me Bashkimin Evropian, Ministri Edita Tahiri ka kërkuar nga BE-ja që të rrisë angazhimet për zbatimin e marveshjeve për kodin telefonik shtetror për Kosovën dhe pavarësimin e sistemit transmitues të energjis KOST, marveshje këto që janë në tavlinin e bisedimeve më shumë se 50. Ministri Tahiri dhe kësoj se BE-ja duhet të kërkojnë nga Serbia të zbatoj marveshjet e dialogu duke të requr blokadën për kodin telefonik dhe pavarësin e kostit dhe të mos lejoj zvaritjen e mëtejme sepse zbatimi i marveshjeve është qelësi i suksesit të këti dialogu. Ministrja Tahiri në emër të qeverisë së Republikës e Kosovës e ka bërë të qartë qëndrimin se pa marë Kosova kodin e vetë telefonik dhe pa pavarësimin e kostit si pas marveshjeve të arritura në këto fusha në vitin 2013, Kosova nuk do të filloj procesin e zbatimit të marveshjes për asociacionin. Erman, e sakt. Po, të risat ti më pyte, më mu kujtu që atë ditë që morëm kodin, që ITU e është palin, nesër mën ka fillu takimi për asociacion në ambasadën Amerikanë. Nëse më lejon, derim ramje kemi punu. Ose bëja, ndërmetsu se e se marveshje thot që do të aletsoj. A din që ka ndodhë atë më ramje? Dolim pre ambasadës, erda unë në zyrë, po më thrasin mediatë, Serbia ndërtoj në veri murit. Po, ka qenë muri. Edhe pastaj, mas muri paralajmëroj diqka
trishtuese me një tren nëse të kujtohet. Edhe në ndërkohë kishen fillu bisedat sekrete për këmbim të teritorit. Çka po du me thamë? Atëherë, Ermal, zdia kemi deklarata, po ta them, unë e kam thonë hapër që Serbia nuk e donë asociacin. Se kure nisëm në ambasad, ajo vuri murin, ajo po ta kishte dasht, asociacionin filloj murin. Edhe sot, që kjo asociacion, zdi qëfare është, prap, kur ti vje koha, prap Serbia nuk e donë. Pse? Se e din Serbia që me përfundimin të këti procesit, mo maroj puna e pretendime, jo Serbia e madhe, jo Veriu, jo darja Bosnjës. Apo më kupton, se me këtë proces, Amerikanët e bëja kanë me shpalë që Balkani, sidomos se marrëdhëniet Kosovë-Serbi gati qelsë janë, se Bosnia ka probleme shumë, po kur kryhet, pra njëhet reciprokisht Serbia me Kosovën, Bosnjë lete kanë me zhjithë, se do di ku është sot, për nëse sështë mo, nëse vjetë, dhe më thonë po me që janë dy procese me tensionen, nuk i kanë dhanë zorë. Pra ate që duat e me kam thonë edhe njerë, pra po e përsërisë. Me bo Serbia me pa, që Kosova po lëvizë drejtë asociat, pra kam me kriju situatë mos me pranu, sepse me atë rasë po mbyllonë procesi nuk e donë. Pse nuk e donë? Ende i ka menë si me inskenu një konflikt me bo Serbinë e madhe. E që kjo asociacion i burimit? Pa, jo, po temi, nëse... Vesh pak, që kjo asociacion i burimit, a e len një konflikt hapun? E tani, unë po vje keqvish, papa dokumentin zyrtar nuk flasë, bo qare unë zyrtare, bre, kam qenë unë në kërje në këse, po kërkoj falje, unë nuk kam gazetare me folë në dokumentet të individve. Sështë dokumentin në vitë? Kur të të kesh zyrtarën, jam e gatshme. Mirë. Jo, edhe në media, kur më thrasin Nirmal, po, po e kuptaj. Zdija të kara edhe ekipit tanë, kur më shkujme, që ma njerë dokumentin, ma ndej pëtëm. Mirë. Po unë pata dëshirë me arë, nuk ja përgjigje, kur të asho dokumentin, një informat... Edhe burimit për ju rëjë që në ka bo autor, se të këtë kohën e ke përmend, për humor, po e bëjkë. Po e kuptaj. Se e që moj burimit. Në javën e dytë, maksimalisht në javën e dytë të dhjetorit, është bazuar në planet dhe agendat të cilat i disponon Radio Televizioni Duke Gjini, do të nëzirë Bashkimi Evropian këtë dokument të njëjtin për diskutim dhe të prezentoj para opinionit publik. Nëse del zyrtare, edhe unë, me që ka marrë rralë, po të japë fjallën, prap vi. Faleminderit shumë. Spaku flasim bi diçka një dokument që edhe opinioni pra dëgjon... Po për cilin folim në pjesën e parë? Po për cilin folim në pjesën e parë? Natyrisht, to që janë që i kemi pa, unë e folja për pjesën që kam pa edhe që kanë dalë. Mjaft për debat ka mjaft, por urëm të kemi edhe zyrtarën. Ne i kemi pyt shikus të emisionit Debat Plus, nëse kryot asociacioni, a duhet vendi të shkoj në zgjedhje. Po, apo jo, ju lutëm regjia nëse ka mundësi, kanë arë 6.775 vota, jo mendojnë 65%, 4.404 vota kanë arë për opcionin që jo, nuk duhet të shkoj vendi në zgjedhje nëse kryot asociacioni, e po mendojnë 35% apo 2.371. Që kështë disponimi, bazum në numrat të telefonit në Viber, i kemi mbi 40.000 antarë të cilët ju ofrohet mundësia me u përgjigjë, qështu ju më përgjigjë, pra pëthojnë që nuk do të më shkun zgjede 65%. Kena pas rezultat 80-90% që nuk do të më shkun zgjede, 35% sot po mendojnë që do të më shkun zgjede. Edhe unë mendoj si shumica, është obligimi kurtit të bëjnë ti qka për Kosovën, kur gjo s'ka bo? Qofte dhe asociacion, gjithmonë ka mundësi të bëhet pajti me kushtetun, kur angazhosh seriosisht. Edhe kur ti diçka duhet me kontribu, mi arë njohja Kosovës, nga Serbia, nga këto 5 shtetet. Po fusnotën e ka pas populli kretë kohën, bre, gabimi imi, mos me pas qenë që ajo fusnota, ne mbeteshim shpi, se këto 5 vende mos njohë, se... Falë fusnote votun që Kosova të hy
në rrugën stabilizim asociim edhe në shkrum marveshje. Pra reziku i, po të mos kishim, fusnot na ishim të izolum. Po vetëm njëzit, se, jo, veç po vetëm se nuk u shkri si bora. Jo, ve, po ju, ta shte po të, ana njoftën këto 5 vende, për jasaj kohë? Unë e kam thënë hapur. Në kohën këtur këto 5 vende, na njohin dhe s'kan më mundësi me në ambyll rrugën bëje, nuk duhet fusnot, kështu ka qenë. Po kur gjë s'kan bëje, pra kur ti diqka duhet t'i bënë, Kosovës, ose s'pa ku një njohje, bre, shiko, kretë ku onë rinë Greqi, me shpresë që Greqia për një. Ha, a o bojo, po kjo donika, a ka dalë në erë me thonë, falni, kur gjë s'leviza, 5 vende, kretë ku blëtë gojnë e kanë qeverit e kaluar. Pse së thonë, qeverit e kaluar arë në alanë, 5 mos njohë, veç asë nasë mujtë me bo diqka, jo, zotin arë. Pëso kry, edhe për një vjetë e kanë mandat. Nështë ta për një vjetë i bindim nëse jo 5-3. Simpatin të ndesmëm, i ta korrigju, nda i vetë vendosis. Po s'ke mujtë mja korrigju... Ja, pa s'ke simpati, ashtë i qare, më sprishë mu. S'ke mujtë mja korrigju, nga të një rocit e për mja korrigju në mu. Shiko, tani, respekt për mendimin ndryshim. Ama ty, gazetar, se respekt. Mendime, demokracin pëse e bom bre ermal? Për se si të donë, apo jo, me bindjet vetë. Unë do të shiraj e shumë, e kom e shku në shpime këqyrë 2-3 herë ku evrejti këtë simpati, po më pëlqenë, që evrejnë simpatin pa e pa fare. Pri pytjes partë, sa po fillu. Falem deri shumë. Po më kujtu unë krejtë. Këtë unë fillu, edhe unë do të krejtë. Ermal, me ta them një fjalli, u knaqa, pytjet jashtëzakonisht, transishme, po edhe provokimet i mirë prita se më pëlqenë, po edhe unë e kthej ka njërë sa për humor. Faleminderit shumë. Sinqerisht, mendoj që dham një kontribut që të sqarohen më shumë gjëra që opinioni kam betë në terin informativ, pre, kur gjusko as dokumenta, as teri informativ. Më kujtohet kur kërkon televizja vetë vendosje, me njerë nga Hashim Thaqi, po edhe nga ju që të raportonit pasit cili të raun të dialogut, ma dje pengoheshit shpesh me pankarta. Fakt. Speti, a dola prej simpatis. Kërkës mori. E kalova. Falemderit shumë. Zonja Tahiri. Vec për humor. Zonja Tahiri, falemderit shumë që ju kisha pjesë të emisionit Debat Plus. Knaci. Shpresoj takomi edhe herave të tjera. Me që të dashur, ky ishte emisionit Debat Plus për sonte. Ne takomi nesër në ora 23:00. Deri atëherë, mirë mbeçi dhe miru takofshim. Debat Plus mundësohet nga Petrol Company, Automita, Ozon Hair, Pavin Cafe, Albi Mall dhe Prishtina Ticket. Sot nderojmë me krenari të shkuarën.